Të nderuar familja Berishëve, të pranishëm pjesëmarrës shumë të respektuara. Kujtimit të lufëtarëve të Lirisë mund të bie ndonjë hije harrimi, mund të mbesin për një kohë anësh, qoftë nga shtypja e egër në robëri, qoftë edhe nga lakmia e bashkëadhëtarëve të tyre, por ata lufëtarë e Lirisë as nuk i mund harrimi, as nuk i mund tradhtia. Ata, sa më shumë e gërsohet armiku i Lirisë së tokës e tyre, bëhen më të mëdhenjë, më të pranishëm në jetën e popullit, bëhen udhërrëfyes për prezat që vijnë. Kështu, ka ndodhur edhe me Rifat Berishën dhe tre dëshmorë tjerë të Berishëve. Kështu po ndodh në raste të caktuara edhe sot, gjithë me dëshmorët, qoftë me luftëtarët të gjallë të luftës të ushtrisë qlimtare, e cila udhën e mësimit për të bërë lirin e kishtë mësuar edhe nga Rifat Berisha me shumë. Rifat Berisha u lind me 2 maj 1911 në fshatin Berisht të Malisheves. Në vitin 26-31 u shkollua në Tiran, në shkollën ushtarake, ku u diplomua si oficer. Në biografin e ti ushtarake, shkruan se ka shërbyer në të gjithë hapsiren geografike kombëtare, në Tiran, Berat, Korç, Vlor, Gjirokastër, Saran, Shkodër, Kuksë dhe në vendet tjera, me plot 10 vjet. Nga koha e pushtimit të Shqipërisë londineze filloi odisiada e ti, qoftë në punë të ndryshme pushtetore, si shërbys legal i qeshjes kombëtare, qoftë si ushtar ilegal i Lirisa dhe të cilin e dëshironte një dhe të tërin. Njeri që kishte ndikim të madh në krijimin e Këshillit Nacional Shërimtare dhe të këtij fronti nga viti 42 e tutje, njeri që ishte më shumë ndikim në gjirin e kuvendit të Bujonit me 31 dhjetor 23 dhe 1 e 2 janar 24, ku dhe u zgjodh në nënkryetar i Këshillit Nacional Shërimtar të kuvendit të Bujonës për Kosovën. Në vitin 49, kursa ishte në takim me popullin e Drenicës dhe kur po bëhej gati për urimi i një qete ilegale, Udbeja në mënyrë tradhtore e arrestoi, duke gjetur 1000 arsyetime që kërkoi në Prishtinë. Mirë po, djemte qetës ilegale që tashti më dinin u rejtin slavo komuniste përgadisnin për një herë një prit, hapin zjarë dhe e lirojnë Rifat Berishën. Nga kjo ku, Rifat Berisha jetoj në malet dhe jataket e Kosovës, që edhe pas vrasis e ti, tratesht do të mbeth shenja të luftës për liri, do të beheshin qerdhët e para të luftës armatosër dhe do të ishin vendet të ku do të rritëshin edhe luftëtarët e arshëm të ushtrisë qirimtare. Të ndëruar të pranishëm, duke ditur se për jetë dhe veprën kombëtare të Rifat Berishës dhe të Berishëve të tjerë kanë shkruar njerëz me dije dhe përgjegjësi historike, dua të rikujtoj disa momente që ndoshta në njerë harruen, qoftë të lodhur nga rubria shëkullore deri dje, qoftë të lodhur nga në përkambja e luftës e UQK sot, qoftë nga kjo jetë e përditshme që po bëjmë, i njohur për veprimtarinë e tij kombëtare deri në mbajtjen e kuvendit të Bujanit, i njohur edhe për qëndrimet e tij burrore në burgun e Prizrenit dhe të Shkodrës, jo rastësisht u zgjodh njëri nga përfaqësuesit e Drenisë rreth Tokaxhinit në kuvendin e Bujonit, për të shpërfaqur atje porosinë e të drejtës së bashkimit me Shqipërinë, që është adheu i të gjithë shqiptarëve. Kjo kërkesë historike nuk është plotësuar as sot, por nuk është vjetruar edhe sot. Shpresojmë të jetësohet një ditë, ndryshe do të jetë vështirë të mbahen dy amanetet e papërmbushura mbi sope, amanetin e Rifat Berishës me shok për të drejtën e bashkimit me Shqipërinë dhe amanetin e dëshmorëve të luftës së ushtrisë qendrore për ta bërë Kosovën dhe tokë të tjera shqiptare të lira dhe të pavarura. Në një mbledhje në Kiev, kur Rifati u foli njerëzve për kuvendin e Bujonit dhe për vendimet që kishte marrë, kur të pranishmit e pyetin se a kanë besë në Shkije, pra në Serbet, se fuqit të mba në kanë nda e cëptu, Rifat Berisha thët kujtime. Unë ngrit në gjunj dhe u tha, unë, po ju jap besën se do të jem njeri prej atyre që do t'ja kthej pushkën tradhtisë, e do t'i prini në qovë se ndodhë kjo. Burra,
Fronti i fashizmit po humb, e në këtë humbje s'kemi pse të bëhemi ortak. Në takon të jemi ortak të frontit të aleatëve, në frontin e fitores. Ndoshta edhe sot tingëllojnë aktuale këto fjalë, por i fat Berisha, kur ndodhi tradhia, kur në përkam vendimet e kuvendit të Bujonës, e mbajti fjalën dhe ju bë krah luftës adetare për lirinë e tokave shqiptare. Mirë po, pas luftës së dytë botërore zhgënimi i Rifat Berishës, si i të gjithë shqiptarëve adetar, ishte i madh. Sado përpiqej që realitetin ta shikon të qartë e ndinjte me shqetësim këtë realitet, i cili për herë e më shumë rëndët në trupin e kombit. Përveç të tjerash, a i shqetësoj edhe për fatin e shtetit të vogël shqiptar, por edhe për tërsin kombëtare. Jeta e kombit ton është rrezikuar. Jo vetëm nga fqinë rëmbys, por edhe nga vetë fuqit e mla, u thështë Rifat Berisha bashkombasët të ti. Fuqit e mla heshten kur u cëptuan tokat shqiptare. Fuqit e mla heshten edhe në kohën kur Shqipëria e vogël u pushtuan nga fashizmi, edhe pse aja ishte antare lijes e kombeve. Fuqit e mla heshten edhe tani kur Shqipëria mbeti në gjendje lufte me Greqinë. Fuqit e mla po heshtin edhe tani kur Jugoslavia po aben kombin ton cop e cop. Këto u thashtë Rifat Berisha bashkombazët e ti dhe kur ishte realiteti historik dhe konkret, të cilin aj e shikon të shumë qartë dhe nuk ushqente iluzionet, se qoftë liria, qoftë drejtësia, qoftë ndreqja e padrejtësive historike vinë nga të tjere, apo nga qjeli. Rifat Berisha, si të gjithë shqiptarët nacionalist, e dinte se në Kongresin e Berlinit Shqipërisë ju është këputën rrëth 25.000 km katror, dhe e dinte se Serbia ishte zgjeruar për mbi 10.000 km katror në tokat shqiptare, Molizi për rrëth 5.000 km katror të tokave të tyre, dhe Greqia me rrëth 10.000 km katror nga tokat që ishin të adheu ton të Shqipëris. Duhet puna dhe gjaku i shqiptarve që të rrugullon këto pa drejtësi të mëdha historike. Ky është prej shpjegimeve të mundshme për drejtësinë historike të luftës së ushtrisë shqiptare. Kjo luftë, pa marrë parasysh se u bie tamam shqiptarë apo nuk u bie, pa marrë parasysh se e duan ta quajnë shqiptarë apo jo të huajt, kudo që janë dhe që kanë mendime të këtilla, nga vetë për masa historike problemit që ishte edhe më i vjetër dhe se koha e Rifat Berishës është e tillë. Është pra, lufta shqiptare e bën për liri, për tokat e marra me luftë nga fqinjet të tanë gryks dhe ndihmuar nga fuqitë e mëdha të kohës së Rifat Berishës. Lavdi dëshmorëve, lavdi të gjithë atyre që ranë për të drejtën historike të shqiptare, rrugë popullit shqiptar. Faleminderit.